Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se ardhët tani videore për gaming. Mirë se ardhët shipe tani loj që ma keni rekomanduar mua, më thonë që to ditët edhe pse e kum pone që ka dalë e re, që quhet Trade Simulator, që është bebo biznes, domethënë sa i përket ushqimeve apo gjonave tjera që për shembull si marketat, dyqanat që shisim. A din mirë po ka qenë edhe një loj si kjo më herët, ama kjo është pak më e re se ajo, dhe është domethënë ma grafikën më të mirë krejt. Kështu që shipe, këtë qëtë video kena me pasë që shkena me e njës biznisin, që shkena me kryu, edhe është një luj shumë e lezeqme që në qësë ju përqen kena me njës me epizoda, dhe ndë me thonë desa të bëjna të modhe këtë vendin tu. Dhe ja, ku jemi shipe këtu të Trader Life Simulator 2, okej, okay, që tu e kena shtrotin që shpeshë, dhe me thonë, get in your car, first of all, po thot in care mas pari, për mja njës lojës, dhe me thonë, që kjo shtroti jem, dhe me thonë, what, a pjo doku qipe se shtroti jem, dikush është të fjet aty, vetëm shikëne, nuk mujt tash me fjet se është dita mo, ajnë taj po qipe shtrotin tem, që shënsh si kur me pos në njëri në ta, adin, oh my god, shikëne që shënsh, okej, po më thot me hi, në kërë, vështë ta qikaj pak shpin teme, që kjo shpia jem me për momentin që kena me e pos, i në të pos kena kur gjon tjetër për pos një shtrat që mojna me fjet edhe me qëtësu shpirtin. Okej, po dalë mi jashtë, që shu thash që kjo është shtëpia jem me shkën e sa e bukur është. Okej, edhe natyra është e bukur shipe shumë. Dhe me thonë mapën, okej, po më ishte edhe me këshur mapën, vetëm shikën e se sa gjona i kena të kja loja. Kena pos edhe atë lojnë e ma jeshme që ju kom thonë aty s'kena pos shumë. Këtu pos mi, dhe me thonë që tu në shpia jeme, dyqoni jeme ku ka vesh drejt me hec. Pastaj pos në shipe policinë. Dhe me thonë stacionin e policisë, e pos në klinikën, spitalin, e pos në furën e bugve, e pos në mishin, dhe me thonë mishtore, e pos në fermën, ku ka dhe me thonë fruta, ushime, kësi, e ku ka mobilje të përdorura dhe mobilje të reja, kauqa të ri, këtu equipment, tavolina, teknik, këtu ku ka mekaniki, këtu ku ka bonka, pastaj kena petrolin apo po, pastaj kena që ako të bëj me rrymë, për shemë kompjuteri, laptopi këta, tani kena dyqonin e gjabirit. Po më kujtoj që vikur e kum lujt që t'luj njëherë live edhe jam kon t'u e lujt atë nishin edhe gjithmon që kjo gjabiri më doke se më sën shqiptar. Aki po se shqiptar ka diku që e kua e më në gjabirë edhe më shtin ke me kish që du t'me shku të gjabiri edhe me marë ushime ati eksistente. Me thonë pastaj kena shqipe houseware që ka ushime për shpi edhe po gjona për shpi, pastaj kena fashion që kena për me ble roba edhe fundit tënsh për me ble makina. Oh my god, dine toj po shqipe se sa gjona ti kina këtu. Vëtëm shikane sa senet ti kina te kiloja. Nuk i di mas poj qa kina me bo, mirë po. Oke, tash për më thot mapën me këshyru në vesh para vakti dhe këshyra mapën. Tash për më thot me shku të dyqoni jem. Une me sa e di dyqoni jem është vesh drejt, sa mujta me e vrejt. Vesh ta këshyra dhe njerë mapën. Dhe me thon shpja jem, oke, vesh drejt të kuka. Valla mi ka dhu drejt pos ta me pos pak si të vështirë mi gjithë këta senet tjera, mirë po. Ndo shta në ndërko kina mi gjithë. Okej, okay, netoj po shqipe që tonë është dyqoni jem. Okej, okay, take the shelf. Okej, okay, me njerë po mështin puna ka dalë mëre. Okej, okay, a nalët kje rivet? Okej, okay. Po më thët me e marë që të shelfin edhe me shti brenda. Shelfin, okej, okay. Vesh pak që kjo kush është? Okej, okay, nuk e di po kjo mos është puntori jem. Okej, okay, shelfin ku me vendos, vetëm pak, dhe me thonë njera di shqipe është fillim i lojes, kështu që na mujna dhe me thonë me vendos sa për fillim mujna me vendos që tu në skenja. Dhe me thonë është fillim i lojes, kështu që për momentin skena kur gjonë të mollë dhe me thonë. Tash po thotë mi marë këta kutinjat edhe me vendos kutin që tu në tokë. Tani, okej, që shtu po mujsh në mi marë se, oh, okej. Që shtu shqipe po mujsh në mi marë ushimet, apo dhe me thonë produkte që janë brenda. Në kalë zë drejt nuk e di që ka janë që tu senet për t'i ledzej. Soft tissue, aha, paloma poska, dhe me thonë kësi, paloma, letra, okej, okay. Ta marëm i kutin tjetër, që shpëshjet këtë kena me i vendosë që të okej, okay, që kjo është vaja, po, vesh pak, vaj ofër letras, okej, okay, nuk ka problem shqipe që është vaj ofër letras, se të ke funit është fillimi i lokalit, press Q to open your tablet, okej, okay, dhe me thonë që për me op tabletin, okej, okay. Edhe këtu shqipe kena disa gjona, tash t'ja nismi të se cila pak me i po. Që tu është status jem shqipe, për me m'kallëzu se sa e këm energjin, sa jam i uritur për buk, sa jam i jetur për uj, këtu është dirtiness, sa jam i
përlose, dhe me thonë jam, shme thonë, duhet mu pastru, edhe bladder i bjen sa jam në zërë për vici, dhe me thonë ku të ka borë, jetin ku tje. Pastaj kena këton që mujna me bon lokalin upgrade, po mujsh na shipe me vendos drita, po mujsh na me rrit magazinën matë madhe, me vendos gazeta, me prun, dhe me thonë kësi që është machine për energy drinkat, apo friz. Ok, s'pi përmeni kitë po pas mi shumë sene, pastaj shipe e kena edhe me shit roba. Dhe me thonë, kjo lokal jem këtu nuk është vetëm për ushime, po për mësh nga me shite edhe roba. Për shemol, majica, gjempira, qa për dyne. Okej, pastaj kena këtu stafin, që e kena punëtorin. Okej, dhe me thonë, për mësh nga me shtin dy punëtorin punë. Mirë për njën, një është maj fort, tjetëri pak maj dëpt. Okej, kje këtë në vartë. Pastaj kena edhe telefonin, që na mujna me bon të shkaj. Në tuaj po shipe edhe këtu, për mësh nga mas pari me marrë një kartel të bankës. Për shemol që tu, unë e mui, a ju, këta kukën programa më falin, dhe me thonë adin, si kru në pëhopi telefonin, edhe në telefon të emi një që ta programat. Por shemëll, një program që mui mi këshur sa pare i kam, programi tjetër është për me thirë taksin, programi tjetër është për me thirë aton që thejmë na Mary Monk për me ta morë kjerën, oh my god, nuk i di shqipe po, shumë sene pas ka që fjelluja që bese ju ka komi pëlqy tënve, edhe që tu i kena fatura që për momentis kena kur gjonë se vërse ja kena nis. Okay, ok, po më kalëzën qysh me lujtë që pësër në nashta di qysh me lujtë se nuk është shtirë. Mas pari shqipe t'i vendus mi që ta që i kena marë. Ok, kjo është, vëshpa, mos përdoj që është kësi orbita. Si farë lojë sakëz, apo është sëk, vëshpa, mos është pje. Ajo, jo, orbite koka. Po vetëm që ja ka ndru firma në shkoku, mos më kënë njëjtë. Ok, dhe me thonë, vëshpa, o, aja pas ka nisë njerës me orët brenda, që ka në kjy? Vësh pak, a kusht ka... Qa, a mekaniki ka rrë me bliqymër kryt këtë vaj? Okej, kena këtu shqipe edhe një kësit fundit. Okej, edhe këtu dy i kena. Dhe me thonë, njerës vësh pas ka në rrë me bli shqipe, që dhe me thonë, është mirë ku këta vësh ka në rrë me bli të na, se na dhe me thonë mujnë atash me njerë me bëpore. Për momenti shqipe i kam 372 dhe me thonë dolar. Besej që mojna me bëpore se valla ku gjashtrejnë të në këtu gjonat qipe. Mjë kalëzë, okej, kjo është Pringles, besej asi qipsa që jënë shumë të mirë. Okej, të vendus me këta në përvene që tu. Pastaj, nuk pa, okej, edhe një e funit ke. Këtë puntoj nuk e dja du të me pagu tash, apo vesh e kun pagu atëherë. Okej, këta jënë në Chunky. What? A pjë kujtojnë qipe që ta Chunky që të loja Gas Station, shikane? Jënë të njëjtë atë kiksa. Njëjtë atë biskota si të Gas Station që i blish në aty. Vetëm që ko kanë... Mi ka dhu drejtë këta qënë kjo, mësë jënë të vërteta, po menej... Edhe në Amerikë që i kanë qësi, okej. Dhe me thonë nuk jena mu... O, puntori po vjenë, shikane, puntori po shtilës po vjenë me blitë, tashim qa po blinë. Vesh pak, tashim ma po ma qesë sa pare pi fitaj. Okej, i fitova 10 euro, po menej 10 dolar, okej. Dhe me thonë që tu ku ka një dirë që po më qoj ka drejtë e te depoja, okej. E këtu për joshta? Okej, qëtu nga beset që qëtu është materiali që nga vjenive. Okej, muj me thonë shqipe se jena tu i mësu gjonat adin. Okej, këtu dritat, për momentin s'kena kur gjon. Dhe me thonë kjerën e kjena qëtu. Që shqy kalzova shqipe une dhe pores, që kane se sa gjona i kjena nga këtu. Dhe me thonë, për momentin shqipe une jem qëtu, jena tu e po. Dhe me thonë, ofër e pos nga bonkën, e pos nga bukën, furën, falni. Pas ta i këto dhe me thonë për mobilje. Nuk e di shqipe përshka ko me mudosh stacioni policisti kje loja, po ndoshta që ose bëjnë na i belo, na i se ndoshta marra staj. Nuk e di shqipe që a mundi me bëvesh. On shë mirë shqipe kur qkojnë edhe të kja, të makinat këto për mikëshur se qfar makina ko për me bli, edhe për me bli mobilje, edhe me bli roba. Se na shqipe të kje loja kena mu bo një biznismen shumë i madhë, dhe me thonë, okej, mas pari, doshta me shku me bli dishka të gjabiri. Vesh pa, ku e pat gjabiri dyqonin, dhe me thonë gjabiri ke që që ky. O, shikane ku e pas ka gjabiri shqipe. Dhe me thonë e pas ka ofër shpisteme. O, gjabiri, o, gjabiri, ve. Dhe me thonë, më zgabovësha, une mujt dyqonin te me lonë hapët, ndokët me zapesha, se dhe me thonë e punëtor jem po punoj ka aty, edhe ku gjonë s'pothoj ka. Vesh pak, a bërvesh mi shiku venet se qka ka shqipe, se jem shumë kurjaz me po. Okej, që tu po thot është bakery, që tu është furra, okej. O, po mu isha edhe buk me shita? Vetëm pak, kjo loja shqipe është trade simulator që i bjerë në falni, që i bjerë trekti, dhe me thonë, për kreta senet, për kreta ushimet, produktet.
Dhe me thonë mui edhe turte me shit, edhe buk, edhe kreta gjonat. Ok. Pastaj këtu qa kena. Këtu nuk bese që është nice sen, kjo është mdo këtë shpi e njerit, apo? Ok, kjo është shpi e njerëzve, këtu s'ka kur gjonë, mdo këtë komi gabim. A nena, ok, që ati push, po shët dishka. Më shpak, që tu që është? Oh, për menzer pare. You don't have a bank card, go to the bank to get one. Aha, më falë një shqipe punën e me nuk kam as kartel të bankës. E pa kartel të bankës, më duket se nuk muj kur gjo me bënd të ke loja. Se të me thonë, të disa vende nuk muj shti me pagu cash, nuk të lojnë. Të me thonë, më shpak, ku ke banka, banka të me thonë ke ofër shpis teme. Ok, shumë perfekt. Që të me thonë, une muj vesh të push me shku. Tash unë e spedi shqipe për me marë kartelin e bankës a duhet me pague. Se tash, a duhet me pagu në i gjon, apo vetëm me majopin për nërishë është falas. Ok, vesh pak, po kam qef shqipe me shku vesh edhe të policia. Ok, kja koka klinika. Të me thonë spitali. Oh, ok, përshëndetje. Të me thonë 250 dolar, po kushtoj ka shqipe me trajtu vetën. Të me thonë me shëru, shme thonë. Oh, ok. Mëj me thonë shqipe se nuk jam i sëmur. Hej, qa bot? Vesh pak, policia ke... Moske që kja policia mësë është. Oh, helikopteri! Shukën e helikopteri këtu. Vishpak, bonka ke, offer. Ah, jo, jo, gabim jam, vetëm pak. Okej. Përshkojnë e njerët e bonka, shqipën, falni se këm gatru bonkën. Bonka kuka, offer dyqonit tem. Dhe me thonë, pa kartel të bonkës, shqipën nuk bëse që kina me mujtë na me bondi shka. Dhe me thonë, bonka... Oh, oh, okej. Bonka kuka që kja qëtu. Vesh po kam qef me dit ako naj polic të bonka, apo me vjetë bonka. Këshirë për qëfarë menën kam, me njerë e kam menën e kitja, me vjetë bonka. Okej, talon shqip e kjerën që tu. Okej, bonka, jo valla pos ka polic. Ku ke po bonk pa polic? Mirë më në dita, ma mirë më thonë, sas mirë më në gjesë, sas mirë dita, së një thu. Okej, qa bonët, a i mirë, ta shumë sa po kushtën me morë një kartil të bonkës. Okej. Vetëm pak, okej, po thët qka po dënë, dhe me thonë unë e përdu me morë një 25 dolar ku ka shqipe me morë një kartel të bankës. Okej, për marë. Ta shëtash, a ma ka dhonë këj mu. Vëshpak, a muj me po une, a e kam, vëshpak, App Store. Ta, oh, 250 dolar ku ka për me instalu programin. Okej, nuk bese që na vynë programin. Ta këshurë shqipe a e këmë në tash këton, bonkën. Nuk e dija më ka thonë, po musha me morë edhe kredit, 100.000 dolar, okej. Dhe me thonë, ta shumë, a muj mishti, parët e mi a cash në bonkë. Pishti 10 dolar, po kam qef, mishti në bonkë. Okej, po musha mishti bonkë. E tash po kam qef, pi bonkës, mishti në kartel. Dhe me thonë e post në kartelen, okej. Dhe me thonë që fëse shkoj shqipet dhe gjabiri, gjabiri më do këtë mush cash me pagu të gjabiri. Falem dirit, jeni shumë, shumë shërbimi mirë, a ju dua, edhe ty polis të dua. Thank you for shërbimin e mirë që përna bëni. Falem dirit që s'pom lyp një letra kësi dokumente që duhet, jo ku popënësh, jo që popënësh, jo a ne, jo këne, dhe me thonë mirë. Ata shqipet kena me shku të gjabiri. What the hell, vesh pa, ku shon shky mërë? Qa po bën aerobik tu? Hej, ka për shkënti. Apo vjetë të dyqon jem me ble, nuk ti shes shtrajnë, për ka 500 euro për produkt, se ti ki pare. Vesh pa, ku po të me shku, oke, gjabiri, oke, une menova se që kjo është gjabiri, shqipe. Amo gjabiri të kuka që kja, që kuka me këtë kurpën. O, oke, kuka pak ma larkë gjabiri, shqipe. Une për momentin jam, qëtu dikun, shqipe. Në të e po, qëtu jem dikun, dhe me thonë, po duka me esë që shtu. Ate shqipe të kelloja është problemi se nështë të pëmë thënë ju pëse s'pë ta qetë mausin apo shenjen se ku je. Kelloja shqipe nuk ta qetë, e në topa dhe me thënë nuk ma qetë lokacionin se ku jem une. Dhe me thënë duhet veti me trunin e tënë me ditë se ku duhet me shku. Dhe me thënë e kanë të bo pak si ma, shme thënë, ma realistike mujnë me thënë. Dhe me thënë që një të po është vesh kina me hecë drejt, vesh drejt kina me hecë, pas taj po më rinsh në ati ku ka dhe elektrik edhe, dhe me thënë, që të gjonat e tira, okej. Okej, kena mrejt dikun, kena mrejt të petroli, apo dhe me thonë qëto është petroli, shqipe për me mush benzinkjerin, po për momente nuk kam nevoj se
kogja kam, do me thonë benzin, do me thonë, on është në të mojtë mundi me po shqipe, kam 93% gazin, do me thonë e kam gasolinën. Ok, a ke qitu gjabiri? Jo, qitu është, vesh pak, po kam qef shqipe me i po dyqonat se qa ka. Nalo, qitu mrena, ka do me thonë kësi teknika, po, elektronik, ok. Wow, po mu ishe me shqit shqipe dhe, oh, shikane, do me thonë, po mu ishe me shqit kësi, do me thonë e kejsat telefonave. Që e kam edhe une, dhe me thonë, plastika, dhe kësi. Po mu ishe me ble pastaj laptop, monitor, edhe kësi dhe me thonë që rrinë telefoni këtu, po thotë, okej. Pastaj këta, uuu, shikane sa qëtrajnë qëta. Ka 100, që shmar, 100 euro laptop, ba? Mu kone 100 euro laptop, pi ble nja 100 co, ba? Okej. Sa hota, po besi sa hota talon një herë, s'ka nardh. Okej. Nalt nuk e di qa ka, po është mirë me po, me kështë, oke, nalt s'po shkanë, bese që, është aqë. Që gjabiri, gjabiri ta honë kësha zemrën, gjabiri kingi shqipe. Gjabiri shqipe është maj mirë i këtu, se pa gjabiri nalt s'bese që kena me po, gjabiri ve. Shikeni shqipe dhe më kalëzën ja ka ftyrën si shqiptarit, gjë gjabiri, gjoja, vesh pak. Dhe me thonë shqipe ta shqipe muj me ho bagajin, jo. Aha, nalt muj milion këta produktet. Okej, Gjabir? Më kalëzën i shqipe, a e ka ftyrën e shqiptarë, shikane. Oke, dhe me thonë e i ka kretë gjona qipe kjo. Oh my god, shikane sa senet i ka. Oh shit, dhe me thonë, kretë që to shqipe kjo i shqet. Dhe me thonë, oh dhe e kolore po shqit. Oke, e kolore qipe na vynë frizi, se për njështë s'kena kuj lojna. Edhe na vynë njësi, son shë si, shme thonë, si regala. Qa mi thonë që i manë këto senet. Unë shqipe për momentin tash nuk kam shumë pare, në toj e po dhe ju që i kam vetëm 600 euro. Oke, i po ta 500, pa i pontori jem të punu atje, ue gjabir, po e kisë një zatë më këtë folish me mu, ue shqiptar. Ue shqiptar, oke. Ate shqipe për tashem qa po marëm, oke, pi marëm i shqipe, dhe me thonë qipsa kemi, oke, qëta e në smoky, apo, oke, smoky, që kja është qaj, 20, oke, nuk e di shqipe po, ta marëm i qeton, e është, qaj që shjo thash edhe t'i vendos me qëtu dhe me thonë këtë qëto gjonat. Edhe nuk i ti keqonsh. Okej, dhe me thonë si me qumsh që jo është i farë si loj kek, sasi asi. Nuk i di shqipe po për momentin po ble vesh që si. Tani, dhe sa t'i bojna do pare. Okej, suki, vesh pak. Ky suki as rinë friza, po menej. Okej, suka të rinë edhe kështu. Se dhe me thonë frizi ima vesh fëtut. Dhe me thonë ata edhe kështu i mojnë. High price, po thotë është qmimi nalë shqipe. Aha, vetëm pak shqipe t'ju kalëzja dhe dishka se këtë gjabiri shqipe, që shqe këmë thonë që e këmë një të dhe atlojnë ma hirët, këtë gjabiri ka njëherë i shetë shtrajnët, ka njëherë i shetë lirë, për shemë o ka zbritje. Edhe për shemë, onë që ose shkojnë atë që kja, për dënë me thonë, normal price i bjerë qmimi normal është 30 dolar, me morë një paket. E kjo e pës ka rritë qmimin, se e ka po që po rritët në këtë botën edhe në Kosovë. Po rritët qmimin, Shqipërije, në Ukrajinë, dhe me thonë, e kjo e ka po 36, dhe me thonë 6 dolar ma shtrajnët. E ka tjetër, edhe këto e ka po 3 dolar ma shtrajnët. Oke, që kjo ku ka qmimi mirë, Shqipe, shikane, 20 dolar ku ka normal. E kjo e pës ka ullë qmimin, 16, dhe me thonë, du të me morë. Oke, këta tjera ti pas na marë pali dhe që ta dy paketa të ne. Oke, dhe me thonë, të këshimi Shqipe që ta me gjelbert. Oke, këta e në... Oke, high price, high price, high price, oke, good price, shampon, oke, shampon. Par mu no! Oke, ti marë mi shqipe edhe dy paketa, mështë ti shqimi dhe me thonë, oke, good price. Nuk kohën shqipe shumë shtrajnë, dhe me thonë 20 euro, 20 dolar për kushtën një paket. Njëherë thoi shë mëson shumë, oke, kjo është Coca-Cola, oh, Coca-Cola pasha zutin. Oke, ta marë mi shqipe Coca-Cola-n, edhe ta vendos mi qëtu. Oke, ata shqipe përshkojnë apërëna. Edhe po i qojna dhe me thonë të dyqoni jonë. Edhe po shkojna pastaj me bo sa ma shumë pare. Vesh pak, hajem të ditë ka me shku mëre. Se pak është e kompliku me shqipe që s'pëna që të shenhen adin. Okej, beset që onë shenina. A pas ka dhe motel këtu, a? Për me fjet, okej. Okej, më borejtëm shqipe të dyqoni maj mirë. Kështu praptu, okej. Dhe me thonë shqipe kjoj punëtori jem u knaq të mbo pare mu, edhe unë u knaqa dhe aj u knaq. Dhe me thonë aj me rogë, unë e marë pare që shtu shënë kjoj biznisi. Oke, t'ja njësë mi shqipe për me i marë, ku ka, a u lodhe? Ja, ja, ka pak ti, një valla unë e mu lodhe, edhe shefi shqipe lodhet, nuk është shumë e letë për një shef. Oke,
Gabove shqipe që ata paketa që i mora pa roz britje, i ko mor me qmimin e nalë, që shepot me t'kuqa, adin. Dhe me thonë nuk andosh me qmim gjel për t'me mor. Po jem gut pak, adin qa me bo shqipe, tash nuk e dita, që kjo është shampon. Që shu thash shqipe se në tordëmën, ko me bo matë madhë këtë lokalin. Dhe me thonë ko me prunë roba, që shu thash. Kena mi provu edhe, dhe me thonë me prunë, dhe me thonë mobilje. Edhe kena me menu, dhe me thonë, mu bo sa ma punëtor i fort këtë. Edhe mu bon biznismen i madhë. Dhe me thonë 500. Unë e menuva njerë se janë shumë shtrajnët, për nuk ishin shtrajnët të shqipe. Mishë paka, dy Coca-Cola i pas në mora. Nuk e di mëre. Me të vërtit i ku morë dy Coca-Cola, po mene dy paketa me Coca-Cola, okej. Nuk është ketë shqipe se nështë atasht që është pak si nëzit. Spedi që farstin është për i në to, po që së është ftoft. Shqo që bese që kjo ku ka qoja, po. Wow, sa e mo dhe ku ka qoja, dhe me thonë. Qoja, ku ka në paket mollë, kështu që duhet gjithmonë shqipe me i blejt, dhe me thonë me qmimin e mirë, për me mujtën e me bo ma shumë pare. Pastaj, ku ta bojna këtë vendin këtu matë madhë, kene me po se sa pare ma shumë kena me bo. Këta jenë keksa, apo? Kishna mujtë edhe qështu me lonë paketën këtu brend, apo mdu këtë shqipe që nuk ti blejnë ata, se për shemë njerës dhejnë këtu. Okej, duhet pak mi rëndit pak ma drejt, nuk e di pëse pi bëjnë shtremët, po. Adin qa shqipe, është loj, kështu që nuk bese që du është mi rëndit se. Do më thone, ku të vjen këto me blej, nuk e këshyra kje rëndit mira, po qyshe kje rëndit. Po, kresore është veç me po sa ma shumë malë këtu edhe. Do më thone, mu bo një farë biznismeni. Qyshu tha shqipe këtu kena shumë sene, edhe që to flashlight ku ka për me mu shfoq flashlighti. Vesh pak qa, po më vyt flashlighting ditën. Pastaj kom këtu stofin, anë nëkharën e faturë me pagu ju. Këtu është complaints shqipe, për shemëll vinë këta konsumatorët edhe ankohen për nëjë sen që nuk është këto. Okej, dhe me thonë, po mu isha shqipe me njerë me bo upgrade lokalin. Dhe me thonë me $75. Po thëtë të vendosën dritat. A pja bojna shqipe që tonë pja bojna, hajde. You don't have enough money in your bank card. Aaaa, dhe me thonë shqipe. Kur qëkaj shqipe me blit e gjabiri, po duka me post cash. E kur të bëjt diçka me telefon, me kartil. Fuck, ta me thonë tash s'po mëj kur gjo me bon këtu, se i kom vesh $10 në kartil. Se unë dhe me thonë pare ti qita $10 vesh si fora, dhe vesh tash me këshu që shpasi. Okej, dhe me thonë. Kuj vesh po përnan, 582 piban, hajde ti, ua, a shfar fëtyrë po, s'ka të mirë. Okej, dhe me thonë, vesh pak, am duket e di që është një program që mujën e mi thonë gjabirit me mi pru ushqimët këtu. Vesh pak, a kam këtu nëjë sen për gjabirin, delivery app, makes you able to order goods to be delivery, që shqipët e mija. Që kjo është programi që unë e mujë prejnë shpi, me, dhe me thonë, me i porosit gjonat të gjabiri. A mo kushtën 5.000 euro, shqipe. Dhe me thonë, duhet ku gja shumë me punu për qëtë program. Dhe me thonë, pastaj vesh i përësit i pin shpi. Apo du mobilja, apo du majica, apo du kësi, vesh unë vjenë. Duhet që paguj edhe transport pak. Po s'ko lidhe, aja, dhe me thonë, ku të bojnë apore. Atin qa, shqipe. On shmiru në me morë edhe kredit. Me morë kredit edhe me. Valla, tani nuk e disa duhet me pagu, për pese që duhet me pagu kreditin shumë a shumë. Po, okej. Unë e shqipe po kam qef kaq me nol këtë loj, po kam qef mi ju pyt juve. Sa ju ka pëlqy që kjo loj, edhe sa po kini qef me po ma shumë të kjo loja. Krejt me më komentu, edhe me bo like, edhe me më thonë që, apo kini qef me vazhdu që me rrit këtë lokalin, mu bo një farë biznesimen i madhë, apo qa po mendani. Kështu që për i pres komentet e ju aja, mos harroni me bo like, koment edhe subscribe. David and Ross, ju rrit zoti, odash pasu i falem të shumë të gjithmonet e ne juj. Miru pofshim, dëshjemi shumë shpejt në videot e Ross që vinë. Miru pofshim.